Vëllai përpara ka hjek shumë, sikur nona jeme, e, do plaka, do shumë që i kum rrinje, i kanë shkue, kanë hec për atë dynjo, une shumë i kum rrinje dhe shumë kanë hjek. Shumë, shumë, shumë. As kanë pas ujë nxehtë, as kanë pas ujë bollek, po e kanë me pusa, me sane, me vështirësina kanë jetue. Tash, shyqyr mirë është. Uji vjen prej malit ose vjen prej burimit dikun e ka me pumpë e ka me rrymë, ujë i nxehtë, ujë i ftohtë, edhe apet nuk janë boll të kënaqtë. Fakt është që kjo ka met jetim. Pse? Ku me di za koha, koha e erdh ashtu, nuk e di se veç koha e erdh që a ndonjëherë kanë hjek, nonat e tona kanë hjek. Kanë mujt. A tesha, tash me maqina, me sene, me, tash jashtë, me pampesa i blin, me kejt i blin, gas me i kanë. Nuk hjek asnjë nusë, asnjë grua, asnjë sen. Shumë vena që e përmenu më herët mund me ardh deri te e damja. Pse ai prindi e ka për shembull qatë djalë, edhe sa nuk e don. Qatë djalë lakmon ka prind, ajo s'i don edhe se jenë të përçamje të... Po edhe, edhe djali ka faj. Edhe djali ka faj, duhet me mendu për familje. Po edhe ajo duhet me mendu që familje ka vetë, e mu nis prej vetit. Të ka edhe ki familje edhe mos me ja bo, po me shku një kohë të kënaqshme me me atë, që jo fejua, martu e sene, jo me bo dhe gjona shka nuk. Ai flet me nostalgji për të kaluarën, teksa përmend se një gjë që i ka mbetur peng është mospërfundimi i shkollimit, e një gjë që po e shqetëson është largimi masiv i të rinjve nga vendi, por që sipas tij, kjo po ndodh shkaku i kushteve të këqija ekonomike. A duhet m'u respektue? Duhet m'u respektu fjala e vjetër se sado kudo ka pa diçka, ka ni diçka ma përpara dhe kështu që Duhet m'u respektue. Pak, pak ma ftohtë. I boni edhe që kjo gurbeti i boni. Edhe gurbeti i boni që to se po apet për rininë mos vet, katastrofë. Katastrofë, vëlla. Mos vet. Jo, nuk është të dalmi edhe na, po këto me 200 euro, me 300 euro, a vështirë me jetue. E kështu që po ka njeri dëshirë me bo një kerr, me bo një shpi, me bo një diçka, me përparu pak, e asi pare pak ma mire, ma sën se mu më dhimën, kej, pa marrë parasysh se i kujna është më dhimet, që shkojnë jashtë. Ma mirë është, qato pare mi morë vend tonë, e me, jo me shku qatë jashtë, amo bash me 200 euro, 300 euro, s'mund be njeri, shka me jetu, shka me bo. Ka, ka qef me pasë një një kerr, një diçka, një shkollë, një punësim. Vështirë, vështirë. Jo, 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 këtu është vetëm, vetëm punësimi edhe, edhe pagesat, rrogat e vogla.